Mbrëma dhe mirë se vini në Top Story. 50 dhe 1 muaj më parë, Shqipëria antarësoi me drejtat plota në NATO dhe 50 e 1 muaj më pas, askush nuk do e kishte menduar se ushtria shqiptare do të përballet me akuzat të rënda për trafik droge, pikërisht nga ata që firmosën antarësimin e saj në paktin e Atlantikut Veriut, pikërisht 50 e 1 muaj më parë. Sigurisht në një lëvizje rokambuleske ngjarjesh, qoftë shërbimi sekret, qoftë Partia Demokratike e opozitës janë tërhequr nga këto akuza. Por, a ka probleme, a ka dilema, për më tepër, cilat janë skandalet e vërteta të ushtrisë shqiptare? Për këto të flasim sot, sigla. Eftuar sonte në Top Story është ministri i Mbrojtjes zonja Mimi Kodeli. Zonja Kodeli, më mbrojmë dhe falemderit që jeni me mua. Më mbrojmë, falemderit për ftesën. Pyetjen e parë kam drejt për drejt, sa avion droge keni ulur këto ditë? E bukur kjo. Jo, ushtria shqiptare, forcat armatosura nuk janë të përfshira në këtë mision antiligjor, antikushtetues. Forcat armatosura dhe ushtria shqiptare dhe Ministria e Mbrojtjes që i drejton ato, ka një detyrim kushtetues, shumë fisnik, që është mbrojtja e integritetit të vendit, siguria e qytetarëve. Zonja Kodeli, megjithatë, si e përjetuat këtë periudhë akuzash, si drejtues e këtij dikasteri, që duhet të thënë pavarësisht oscilacioneve që ka patur në këto 22 vjet, kujtoj momentin më të ulët, 97-ën dhe momentin më të lartë, padyshim prillin e 2009-s, kur Shqipëria u antarësua në NATO. Si përjetuat këtë stin akuzash, them? Që them të drejtën, unë edhe kam pritur pak. Unë besoj që kam qenë një nga ministrat e parë që kam dalë publikisht për të demaskuar publikisht në përmjet çuarjes në prokurori të disa dosjeve për afera korruptive, për keq përdorim të ushtrisë shqiptare, të forcave të saj speciale, por jo vetëm kaq. Por nuk më ka shkuar kur në mend që kjo paranoje smurë të mund të mbrinte deri këtu, sepse për turpin atyre që këtë gjë e inskenuan, këtu nuk është dëmtuar vetëm Ministria e Mbrojtjes, janë dëmtuar, është dëmtuar nderi i kombit shqiptar që janë forcat armatosura, është dëmtuar një forcë armatosur e cila i përket një ushtrie të një vendi që është vend antar i NATO-s, organizatës më të rëndësishme politike dhe ushtarake në mbar botën. Zoe Kodeli, me qëra lafit të turpi atyre që e bënd, si shpegoni ndryshimin e pozicionit të shërbimeve sekrete lidhur me këtë ngjarje? Kjo është një gjë e inskenuar politikisht për të tërhequr vëmendjen e publikut nga problemet që për fat keq forca politike që sot është në opozitë ka, në opinionin tim, është një mënyrë për të tentuar për të balancuar atë çka zbulohej, atyre aferave që u hiqej pluhuri, ma dje dhe që ku investigohej, për cilat ne mund të flasim gjatë emisionit, dhe për të mundësuar një ekuilibër duke përbaltur forcat armatosura të pa qartë në këtë mënyrë se si u organizua, ku një pjesë e le themi e shërbimeve bënte pjesë, u inskenua një situatë e cila për fat të keq përfundoi si një tullumbace, e kam të dhe tjetër as me ngjyra jo, që një tullumbace nga ato që nuk i ka të rëmbur as fëmijët në këtë rast. Me gjitha të, unë mendoj që ata që e kryuan, që e inskenuan, që e ngritën gjithë këtë baltë për turpin e tyre, duhet në fakt të kërkojnë pardon forcave të armatosura. Fillimisht do në dhe thanë që janë forcat armatosura që janë bërë pjesë e trafikut lëndëve narkotike. Pastaj u tha, jo, mjetet. Pastaj u tha, bazat. Në fakt, unë kam dalë publikisht në parlament, në më shumë se sa njëherë, dhe kam deklaruar që forcat armatosura nuk janë të involvuara në asnjërën nga këto gjëra. Dhe këto nuk e kam bërë as për arsye politike, as për të mbrojtur personalisht, as për të mbrojtur qeverinë ku bëj pjesë, dhe as për të mbrojtur forcat armatosura. Por këtë e kam bërë sepse kjo gjë që kam, kjo afirmacion, ka qenë konkluzion i një, le të themi, i një kërkimi të thellë, i një investigimi që është bërë, që dhe që nuk ka filluar me letrën e famshme
të shërbimit informativ. Ka filluar shumë më përpara, sepse kemi që ne që kemi iniciuar disa të dhëna, të cilat sa do të parëndësishme dhe të pavlera të duken në momentin e parë, ne i kemi konsideruar, vlerësuar dhe kemi kërkuar nga organet kompetente, duke përfshirë këtu edhe shërbimin informativ, për të investiguar mbi një gjë që ne sot na konkludon, na rezulton e pa vërtet ku forcat e armatosura, bazat e saj dhe Ministria e Mbrojtjes nuk janë as pak të involvuara. Përkundrazi, kemi qenë në shërbim të shërbimit informativ shtetëror, në shërbim të policisë dhe të gjitha strukturave të rendit, nëpërmjet agjensisë tonë të shërbimit, nëpërmjet policisë ushtarake dhe të gjithë strukturës së forcave të armatosura, për të investiguar mbi raste të mundshme që pastaj kanë rezultuar totalisht qesharake. Se këtë desha ti pyesë, zonë ministre, në fakt edhe një deputet i partisë i mazhorancës, zoti Braç, në fakt e pohoi këtë, më pas deklarata e tij u interpretua ndryshe nga Partia Demokratike etj. Po fakt është që në tetor të vitit 2012, mos gaboj, me indicje të mbledhura nga policia ushtarake, pra që është në varësi, jo në varësi, po temi është një strukturë që brenda forcave të armatosura, pra edhe në kujdestarinë e Ministrisë së Mbrojtjes, ka dhënë disa sinjalizime se ndoshta baza e Gjadrit po përdorej për një trafik të. Atëherë ju them, ka qenë një individ i cili ka pretenduar këtë gjë, ngjarje të ndodhura nga tetori i vitit 2012 deri në mars të vitit 2013, periudhë në cilën ministrinë drejton të tjetër kush, dhe shpresoj që zotëria është informuar në këtë rast. Ajo që ka unë di nga letrat, pa dyshim, është që ky zotëri që informonte për rastet të mundshme për persona që nuk duhet të ishin në atë vend që quhet sot aerodromi i Gjadrit, është larguar nga puna. Dhe me ardhjën në pushtet të qeverisë së re, ai ka ishte ringjallur shpresa për të thënë që shikon, në atë periudhë ndodhin këto gjëra. Ne kemi marrë seriozisht, policia ushtarake e ka marrë seriozisht këtë deklaratë dhe kanë filluar korrespondencat siç bëhet në këtë rast. Duhet ju siguroj që jo domosdoshmërisht Ministri i Mbrojtjes informohet, sepse ajo është një korrespondencë zakonshme. Shqipëria është një vend me një demokraci të brisht, por edhe në vende me demokraci të konsoliduara, brenda ka situata të tilla edhe brenda forcave të armatosura, qoftë kjo vetëm qoftë që flasim për vendet NATO-s. Pra ne jemi gjithmonë alert edhe vazhdojmë bëjmë punën tonë normalisht. Pra ju thoni që ndërkohë që themi shish u tërhoq nga pozicioni lidhur me përfshirjen me fakte të ushtrisë, policia ushtarake ndërkohë i vazhdon hetimet për këto deklarime të tetorit të 2012-s? Atëherë, unë ju them, para letra e prodhuar nga shish, për fat të keq, në opinionin tim, është një letër që nuk është prodhuar nga strukturat profesionale të shishit. Sepse po të ishte kështu, ajo letër e quan shërbimin e inteligjencës forcave të armatosura akoma shiu, një emër që ky shërbim nuk e ka prej 2 vjetësh. Quhet AIM, shërbimi informativ i mbrojtjes sot. Pra, ka një problem të madh. Po ju them diçka për të mos ju them pas e kontenutin e letrës dhe mënyrën se si kjo letër është trajtuar dhe çfarë kjo letër ka pasur. Që mua bëri përshtypje vetëm një gjë kur cilësonte avionin e vogël tipit charter, ndërkohë që charter është nocion komercial, s'ka lidhje fare me tipin e avionit. Megjithatë, unë besoj që nuk duhet të hym më këtë diskutimi. E rëndësishme është të ndajmë dy gjëra, zoti Balla. Ministria e Mbrojtjes dhe forcat armatosura janë një institucion serioz që din të ruajnë sekretin, din të ruajnë korrespondencën konfidenciale të sekretuar, të klasifikuar, dhe nuk do t'jen asnjëherë këtu për të ndarë publikisht një korrespondencë e cila është e klasifikuar e tillë. Vetëm kur kjo korrespondencë deklasifikohet, atëherë mund të bëhet publike. Por është shumë e rëndësishme. Por është shumë e rëndësishme që ne të ndajmë dy gjëra. Unë i kam kërkuar të nesërmen e daljes publike të disa elementëve as pak qibar të Partisë Demokratike, të shkojmë në prokurori
dhe të nxjerrin dokumentacionin dhe të bëjnë me dinë nga i kishin këto informacione. Dhe ja kam rikërkuar me insistim prokurorisë këtë gjë edhe 3-4 ditë më mbrapa, sepse unë kam qenë krejt e hapur që të bashkunoj me gjitha institucionet për çfarë në fund të ditës? Për të rritur sigurinë e qytetarëve shqiptar. Por forcat e armatosura nuk duhet të prekeshin, sepse ata që e ngritën këtë stuhi në gotë e dinin shumë mirë që forcat e armatosura nuk ishin të përfshira, që bazat e saj nuk ishin të përfshira, që mjetet e saj nuk ishin të përfshira, por për arsye që vetëm ata i dinë, por i di dhe publiku, u ngrit një përbaltje spektakolare e cila në fund të ditës rezultoi vetëm një turp për ata që e bën këtë gjë. Zonja ministre, ka rreth një nesër, bën fakt një javë nga temi deklarimi i letra e publikuar në fakt në website-in e shërbimeve informative, ku në farë mënyre vetë shish tërhishej, pothuajse totalisht nga dhe quante një keq interpretim me keq dashje të këtë punës së shishe të tjerë. Megjithatë, në ato ditë e njëjtë premte shtun ka patur disa takime intensive që ju kanë përfshirë dhe ju me përfaqësues amerikan, thuhet se dhe shërbimet sekrete drejtues së saj janë kontaktuar për tyre. Një gazetë e pavarur kishte një karikaturë, po thoja unë kuptim plot jush dhe zotit Nishani dhe zotit Visho Ajazi dhe në mes të ambasadorit Arvizut. Sa rol kanë Amerikanët në këtë zbythje, temi, të pozicioneve të opozitës dhe të shërbimeve sekrete ndaj një akuzë që po të ishte vërtet, zonja ministre, sinqerisht do ishte shumë e rëndë dhe për pozicionin tuaj, personal, dhe për qeverisë tuaj? Atëherë, besoj që kam dy përgjigje për pyetjen tuaj të gjatë. E para, ne jemi vazhdimisht në kontakt me partnerët tanë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, asistohemi nëpërmjet tyre dhe ju siguroj që ky kontakt ka qenë më intensiv në këtë rast, sepse flitet për një vend të NATO-s. Tjetra gjë është edhe sikur të vërtetohej që ky avion i charter në fundin e 3 kilometrave të një, pasat të ju shpjegoj gjadri në qëfar status i ka sot, dhe është zhvilluar një aktivitet ilegal, por e prezumojnë të vërtet këtë gjë, nuk janë forcat e armatosura që janë të përfshira në këtë gjë. Dhe ju tregoj gjadrin. Gjadri është një struktur, shikoni, Shqipëria ka trashëguar nga e shkuara e saj lavdishme militare, po e them në thonjza, mbetje të gjitha natyrave, duke filluar që nga qindra ton municione e armatime, dhe deri tek qindra madje mira prona. Sot, forcat armatosura janë një forcë modeste, por që rritet profesionalisht çdo ditë. Sepse ka ndryshuar nga momenti që ashtu siç dhe ju në të drejtë e thatë 5 vjetë e një muaj më parë Shqipëria u bë vend antar i NATO-s, ka ndryshuar komplet koncepti i mbrojtjes së Shqipërisë dhe shqiptarëve. Nga një mbrojtje individuale, ku Shqipëria duhet ishte e gjitha i militarizuar dhe betonizuar se i kishim armiqt nga të gjitha anët, në një mbrojtje kolektive, Shqipëria paguan një fi, ka dhe disa objektiva të kërkuara nga NATO dhe të dakordsuara me NATO-n. Dhe Shqipëria sot në ajër mbrohet nga vendet aleate. Monitorohet nga një pozicion nga një vend që Torrejoni në Spanjë, i cili transmeton të dhëna në Ramstein të Gjermanisë, policohet në ajër nga aleatët, pra Shqipëria është në ajër e sigurt sepse këtë e bëjnë aleatët tanë NATO. Por, ndaj Shqipërisë ka dhe njësa kërkesa. Një nërë këto, le t'i ndajmë kërkesat. Shqipëria ka për detyrim, dhe forcat armatosura kanë për detyrim, të ruajnë bregun. Detyrim kushtetus. Se janë kufit? Se janë kufit. Se janë kufit. E bën këtë në bashkëpunim edhe me institucionet e tjera. Ministrinë e mbrojtjes, policimin e bregdetit. Shqipëria kishte 2 vjetë gjysmë që rrinte në errësirë të plotë sepse radarët nuk punonin. Ne e kemi bërë për 2 muaj, zoti Balla. Kur ka qenë momenti që e keni futur në funksion? E kemi vënë në funksion në fund të janarit.
kemi kuptuar në tetor që asnjë radar nuk funksionon dhe Shqipëria ishte në tetor të plot. Pra teorikisht themi në datat e përfolura në shkurtën mars, se për datat shkurtën mars bëhet fjalë paktën 1-6-17 shkurtë të Divjakës, e prezumuara, megjithëse flasim për detin. Po do të ndajmë gjëra. Një sekond, se tani ideja është kur flitet për trafik droge, nuk besoj se flitet për trafik droge nga kuksi ngjatur, flitet për trafik ndërkombëtar droge. Pra le të themi, le të prezumojmë që akuzat janë vërteta. Teorikisht po themi, pas vënës funksion të sistemit primar, apo e kështu quhet, sistemi primar i radarëve që mbrojnë, që themi që monitorojnë përgjatë vijës bregdetare, këto avion, themi, nëse do ishin futur, duhet ishin kapur nga këta radar. Atëherë, ju ndaj. Sepse këta ruajnë, këta radar mos gabojnë një distancë të ulët. Radarët që ruajnë detin janë të ndryshëm, sistemi radarëve që ruajnë detin është i ndryshëm nga sistemi radarëve që ruajnë ajrin. Ajrin e ruajnë radar të kategorive të ndryshme, por ndërkohë radar kemi në Otranto që mbulon Shqipërinë, kemi në Otranto në Itali. Në Itali kemi në Split, Kroaci që më kemi në Greqi. Dhe të gjitha këto, në mënyrë, se janë gjithë vende aleate, në mënyrë të koordinuar, mbulojnë edhe Shqipërinë. Tani, unë nuk e di se sa interesante është për publikun që të bëjmë një historik të vogël të çfarë ndodh me radarët në Shqipëri që nuk punon. Publiku është interesuar të kuptojë më tepër potencialisht zonja ministre sa jemi në vulnerabël ndaj një trafiku të tillë. Atëherë ju them. Edhe nëse nuk ndodh. Atëherë ju them. A mund të ndodhë? Vendi ynë si të gjithë vendet evropiane dhe si të gjithë vendet e botës është vulnerabël ndaj asaj që ndodh përreth, edhe ndaj asaj që ndodh brenda. Prandaj shtetet forcohen, prandaj demokracitë forcohen, prandaj solucionet forcohen dhe perfeksionohen në mënyrë që e mira të sundojnë mbi të keqen. Të mos të ketë sa më pak aktivitetet të paligjshme të kësaj natyre. Por gjithsesi Shqipëria mbetet një vend modest dhe vulnerabël dhe ka ato mundësit kufizuara sidomos në kushtet e situatës financiare që ka sot, që ka. Tani, ka pasur disa studime që datojnë që nga 2009, që nga momenti kur Shqipëria u fut në NATO, ka edhe disa marrëveshje të cilat kanë tentuar t'i japin Shqipërisë me paratë e taksa paguzve shqiptar apo me paratë e tjetër kujt, projekte për të kuptuar se ku Shqipëria duhet të rrinte me radarët të cilët mbulojnë një le të themi një lartësi të caktuar toksore. Unë nuk dua të zgjatem dhe të them çfarë qeveria tjetër nuk ka bërë. I ka pasur projektet dhe nuk i ka bërë. I ka pasur radarët, i ka prishur dhe nuk i ka vënë në punë. Shqipëria ka qenë totalisht në terr. Nuk dua fare të hyj këtë diskutimi. Sot që flasim, ideja është nuk kanë bërë, zonja dhe ka problem. Për shembull, çdo të punë marr shumë me çështën e procesit antarësimit NATO edhe lajmin Top Channel edhe me emisionin, kemi qenë atje në Bukuresht, në Strasburg, etj. Pra i kemi kushtuar vëmendje kësaj çështje pasi deri diku na bënë ndiheshim krenar. Po gjithmonë ka qenë ai debati që a për përballon do Shqipëria atë 2% e famshëm të buxhetit që ne duhet të harxojmë apo jo për mbrojtjen, se themi gjithmonë vendi varfër nuk kemi paratë. Jo, jo, po ju thoni që puna nuk është bërë, paratë janë harxuar. Jo, jo, parat janë harxuar dhe puna nuk është bërë. Parat kanë qënë edhe janë përdojë për tjera gjëra. Për qëfar? Po të ndryshme, ka shumë për të parë të këministria që më ndrejtoj. Akoma, me gjitha të, e rëndësishme është një gjë. Njerëzit duhet jenë të sigurt që forësat armatosura janë krenaria e këti vëndi. Që djemë që vënë jetën dhe vajzat që vënë jetën për ditë në rrezik, që nga Afganistani edhe deri në gjadër punojnë me përkushtim. Dhe nuk mund të preken nga përbaltja e përditshme e politikës që për shumë njerëz është kthyer një neveri. Kështu që besoj që ky është një kapitull tashmë i mbyllur. Ne jemi të hapur të informojmë parlamentin, prokurorin, për gjithë dokumentacionin edhe të pa bërë publik që ne kemi në dorë, ju siguroj që ne kemi të dhënat që vinë nga qendrat që na monitorojnë jashtë kufive të Shqipërisë, ku thonë që nuk ka pasur asnjë avion renegat në orën nga ora kaq deri në orën 9 të datës 19. Ka një informacion zyrtar apo thjesht të studimit mediatike, pra ka një që nuk është për domenin publik sepse është i klasifikuar. Po celbi çfarë thotë? Dhe thelbi është
nuk ka pasur një fluturim renegat në atë ditë dhe në atë orë, në atë pozicion ku është pretenduar nga një individ. Ka dëshmi nga njerëz, për shkakun Mdi Vjak, është paku një person që dëshmon që e ka parë këtë avion. Atëherë ju them diçka zoti Balla. Bota e emancipuar dhe zhvilluar është plot me aviona sportiv të gjitha natyrave, të ashtu quajturit renegat. Do të ketë gjithmonë dhe më shumë avion të kësaj natyre në Shqipëri, se Shqipëria është një vend që po zhvillohet. Ashtu siç ka barka, sot ka qytetar që disponojnë, jahte, do të ketë edhe avion, do të ketë edhe persona të apasionuar mbas avionëve sportive kështu me radhë. Gjëja që ne duhet kemi parasysh është pa dyshim që duhet i monitorojmë, pa dyshim që duhet i licensojmë, pa dyshim që duhet ta perfeksionojmë mënyrën se si do të dim se ku, nga ku nisen dhe ku shkojnë dhe për çfarë arsyesh përdoren dhe kush i piloton. Dhe kjo është një gjë që nuk mund të ndalohet njerëzve. E rëndësishme është e ndaj forcat armatosura nuk kanë të bëjnë me këtë pjesë. Shqipëria monitorohet, supervizionohet, vëzhgohet nga aleatët në çdo ditë dhe në çdo orë dhe në çdo javë të vitit. Kjo është shumë e rëndësishme që qytetarët të rrinë të qetë, që qytetarët jenë të sigurt që për këtë pjesë që i takon Ministrisë Mbrojtjes dhe Forcave të Armatosura, historia është kjo. Sigurisht që ky konkluzion ka dalë nga një punë e jashtëzakonshme që është bërë pambarësisht nga balta që është hedhur, sepse institucioni on është institucion serioz, është institucion që nuk i nxjerr letrat kështu lart e poshtë sepse si është bërësisht. Tani nuk i hym fare këtij diskutimi. E them këtë dhe unë shpresoj. Jo, nuk i hym këtij diskutimi sepse është një diskutim që merr një përmas tjetër se çfarë ne duhet të kemi parasysh kur i vëm një emër një institucioni siç është Shërbimi Informativ Shtetëror, i cili ka një detyrë të mirë përcaktuar, i cili është duhet të jetë në bashkëpunim të ngushtë me Shërbimin Informativ Ushtarak, duhet të jetë në bashkëpunim të ngushtë me të gjitha shërbimet e tjera, SHKB-n, policinë, policinë ushtarake, policinë e shtetit për një qëllim final, që nuk është ngritja një stuhie në gotë për të goditur ministren e radhës të mbrojtjes, pse ka çuar ca dosim prokurori. Do flasim për këtë pak më vonë. Apo për qeverin që sapo ka filluar të qeverisë. Po desha të pyes, keni patur bashkëpunim me Shish? Po normal, po thoya, unë jo thjesht për këto rastet e përfolura, jo për protokollin 208 famshmin, po flasim për gjithësi, keni patur bashkëpunim me Shish? Bashkëpunimi është i përditshëm, duhet të jetë i tillë, sepse brenda forcave të armatosura ka një shërbim, që është shërbimi informativ i forcave, i ushtrisë, dhe sigurisht që ka. Por sigurisht që ne e kemi kuadratin të mirë përcaktuar dhe jemi të fokusuar tek siguria e forcave tona të armatosura dhe jashtë vendit apo brenda vendit, dhe padyshim bashkëpunimi i informacionit që duhet të shkëmbehet është i përditshëm, është pothuajse një rutinë. Kështu që kjo është puna e këtyre institucioneve dhe duhet të funksionojë gjithmonë dhe më mirë dhe duhet të jetë në funksion e përsërisë të sigurisë qytetarëve. Nuk mund të jetë në funksion të politikës apo të individëve të caktuar. Është sot shërbimi informativ në këtë pozicion temi të diskutueshëm? Dhe a kjo që ndodhi me ju, me dikasterin tuaj, e se një farë mënyrë edhe të tërheqja dhe deklarimi publik i shërbimeve sekrete, do thoja unë, në vetë vete ishte korrekt si qëndrim. Pra, thoshte që informacion, dhe më të letra që ne kemi, protokolli që ne kemi çuar, nuk përmban fakte, përmban shqetësime, dhe ai është keq interpretuar, apo keq përdorur politikisht. E marrë në vetë vete, ai deklarim i shërbimeve sekrete ishte korrekt, por në kontekstin e gjithë shkaje dhe të atyre gjërave që ne nuk i dim dhe ju i dini, a ka mbajtur shërbimi informativ shtetëror një pozicion kushtetues dhe korrekt në këtë ngjarje? Në gjykimin tim, jo. Në gjykimin tim, në qoftë që Ministri i Mbrojtjes i dërgohet një informacion i klasifikuar i kësaj natyre, duhet të jetë një produkt i një analize.
nuk mund të jetë deklarata e një individi. Sepse kjo është një gjë që bëhet përdit, është një shkëmbim informacioni që duhet bëhet me shkëmbimin, me agjensin respektive, që është në këtë rast, që është në rast a imi, që është agjensia informative e ushtrisë, me policinë ushtarake dhe me policinë e shtetit. Ministri është aty për të marrë një konkluzion të të gjithë operacionit. Unë nuk njoftohem për operacionin në çdo hap, çfarë lloj natyre që është i klasifikuar, që është i kodifikuar në çdo hap të informacionit. Marrë një konkluzion të një pune të profesionale e cila në fund del me një konkluzion të caktuar. Dhe pa këtë punë ishte a profesionale, thonë ju? Për mua ishte a profesionale. Për shkak të pafsis, apo për shkak të afiliacionet politike? Këtë nuk mund të gjukoj, por... Mund të gjukoj, nëse jeni politikane profesore se në qeveria. Mund të gjukoj vetëm në një drejtim. E para, ju a thashe dhe njëherë, letra lë shumë për dëshëruar, sepse e quan shërbimin shiu në vënd që ta quaj a im. Letra lë shumë për dëshëruar, sepse informacioni është pamarsisht se është shqetësim i cunguar, është një informacion që duhet ndarë me shërbimet respektive, me gjithatë ka akoma dhe shumë shpresoj vënd për të përmirësuar. Janë investuar shumë para nga partnerët tanë që ai shërbim dhe gjithë shërbimet e tjera të jenë në atë nivel që realisht të mund të jenë të besueshme për homologët jashtë kufive të vendit. E kam thënë dhe do ta përsëris edhe një herë, një ndër gjërat e para që më është thënë nga partnerët tanë strategjik për fajsuesit e lartë të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Departamentit të Mbrojtjes ka qenë: zonjë, ne nuk mund të ndanim me ju deri dje informacione, sepse për shkak të korrupsionit dhe për shkak të gjithë problematikës që ju keni pasur atje, nuk keni qenë të besueshëm. Ne duhet të fitojmë besimin e qytetarëve, që ata ta ndjejnë që ky bëhet në respekt të sigurisë tyre dhe integritetit vendit tyre, padyshim edhe të shërbimeve homologe, sepse shërbimet homologe janë... Ju po thoni një gjë shumë të rëndë. Ju po pohoni një gjë shumë të rëndë. Ju po thoni që nga Pentagoni apo edhe nga Departamenti i Shtetit ju është thënë që deri dje nuk mund të ndanim informacione për shkak të korrupsionit. Dhe tani kjo do të thotë që niveli i mosbesimit apo i skepticizmit shkonte deri te rangu i paraardhësit tuaj prej aleatëve tanë kryesor? Po, në qoftë që shërbimet informative të ushtrisë janë përdorur për të përgjuar opozitën, këtë e kupton edhe një fëmijë. Një sekondë, se për këtë do të pyes, nuk kemi shumë kohë në këtë pjesë, por sepse kjo është një pjesë që duhet të pyes pasi keni bombarduar opinionin publik ju personalisht gati 6-7 muaj para zgjedhjeve me këtë akuzë, është akuzë shumë e rëndë nëse është e vërtetë. Megjithatë, para publicitetit vetëm kaq më thoni, është e vërtetë? Mbas informacioneve që keni? Po. Okej, atëherë do t'ju pyes në pjesën e dytë për këtë, po më akuzohet ose në thojza se dy pyetjet e mia ishin pak të gjata. Megjithatë, ende nuk i keni dhënë një përgjigje thelbit të pyetjeve të mia. Gjithë kjo zallamaji dhe ajo që e quani studimin got, përfundoi për shkak se ndërhyjnë amerikanët? Po apo jo? Falë Zotit, edhe falë qytetarëve shqiptarë që e kanë merituar të qenë të vendit të tyre një vend antar i NATO-s, ne kemi partner strategjik të tillë, që sa herë që për shkak të arsyeve krejt banale politike, forcat e armatosur dhe Ministria Mbrojtjes goditet me patë drejtë, ata janë aty për të thënë fjallën e tyre, mbasi kanë vërtetuar që akuzat janë të padrejta. Pra është po, përgjigja. Pra përgjigja është po për partnerët tanë strategjik dhe për të gjithë aleatët NATO. Që kanë qenë në support të gjithë informacioneve që ne kemi kërkuar dhe në supportin tonë nga fillimi i kësaj historie dheri në fund. Sonja Kodeli, dy ditë më parë, ish ministri mbrojtje zoti Paneli Majko, në fakt, sa diçka që tashmë ka sens pas temi të reqes ose temi deklarimit jasht
këtij debati, të vetë deklarimit jashtë debatit të shërbimeve sekrete dhe tërheqjes së opozitës, zoti Berisha në parlament pak ditë më parë tha që ne nuk kemi akuzuar asnjëherë forcat armatosura. Fakt do kishte sens ajo që thotë zoti Majko që komisioni i hetimor tashmë që është hapur për këtë çështje parlamentar të shpallej nulla. Jeni dakord ju me zotin Majko? Për mua mund të shpallej nulla ashtu siç dhe mund të vazhdoj të shikoj që e di zoti Balla në fund ket një konkluzion. Nuk mund të vazhdoj Shqipëria dhe politika shqiptare, më mirë të them, të sillet në këtë mënyrë, sidomos kur flasim për atë pjesë të shoqërisë që ndofta janë ngre vlerat edhe nderin këtij vendi më shumë se sa gjithë tjerat që janë një vajzat dhe gratë në deviz. Publicitet, rikthehemi pas pak me ministrin e mbrojtjes, zonin Mimi Kodeli. Themi në Top Story në këtë pjesë të dytë në këtë intervistë drejt për drejt me ministrin e mbrojtjes zonjën Mimi Kodeli. Zonja Kodeli, tha diçka pjesën e parë që në fakt më rrëshkiti për momentin. Tha që ministria e mbrojtjes nuk e ka në kontroll apo nuk është një zonë që ruhet nga ju? Atëherë do të them. A është pjesë e bazës ushtarake të gjatrit? Bazat ushtarake ajrore në Shqipëri janë të vendosura në Rinas dhe në Fark. Sepse, ju thash pak më parë, Shqipëria ka trashëguar shumë me turina nga e kaluara. Dhe kjo ka bërë që forca nga 170.000 ushtarë që kanë qëndikuar, të jetë sot vetëm rreth 8.500-9.000, dhe tjerët janë civil, por të rritet profesionalisht dhe të ketë përgatitur ato trupa që janë që NATO-s i paraqiten si forca të gatshme sa herë që ajo i kërkon të tilla. Po pra, kemi atë postimin e atë se në fakt Shqipëria nuk e kërkon të ketë forca ajrore. Nuk ka ma avion drejt, jeni shumë drejt. Nuk ka ma avion me krafix. Ka pasur 200 supersonik dikur. Sot ka... Duhet kemi pasur, besoj, një trup të mirë... Një avion e traktatit Varshavës, po, sot ka disa helikopter, E kjo është fatkesi që nuk e kemi sot. Disa helikopter, të cilët bëjnë, kanë dy funksione, bëjnë search and rescue, atë që thatë ju, pra kërkim shpëtim, bëjnë edhe transportet trupave asa herë që do t'i paraqitet kjo nevoj. Kështu që gjandri ka qënë një pron, ish pron e ushtris, e cila ka qënë brenda planit për hapjes dhe shpërndarjes deri në vitin 2010, pastaj u hoq nga plani për hapjes deri në 2012-ën. Në 2012 më fut besoj për nostalgji, u rikërkua që të futej prapë. Në fakt është dashur të përdoret, t'i jepet Ministrisë Mbrojtjes dhe të përdoret për qoftë tunelet, qoftë pista atje, për emergjenca civile, sidomos në ndihmë të pjesës verore të Shqipërisë, qoftë në rast e përmbytjeve, qoftë në rastin e borës, apo në rastin e fatkesive tjera natyrore. Kështu që kur u rikthye, u quhet një qendër grumbullimi, ka një qendër meteorologjike modeste, dhe është edhe platforma, e cila, madje kur u rikthye ushtrisë, nuk u rikthye as me disa forca për ta ruajtur disa roje, por rojet nisen nga Arina si për të shkuar për ta bërë këtë veprim. Po kjo është një detaj që nuk besoj që intereson publikut. Ne kemi në vëzhgim, pra ne ruajmë përgjithsisht tunelet, dhe sigurisht që e kemi pistën në vëzhgim, sepse duke qënë pronë e ushtrisë, konsiderohet akoma si e tillë, por është diçka në konservim, nuk i duhet më ushtrisë, sepse ushtria shqiptare nuk do të ketë më nevoj të ketë avion që ka pasur për aqko sa mbrohet kolektivisht nga ADA. Dakor, po ju kujtoj modestisë si gazetar që ajo pjesë është përdorur nga vitin 95 e këtej, qoftë nga air drones, pra avionet pa pilot NATO që janë përdorur në konfliktin e Bosnjës, është përdorur nga shërbimet sekrete të partnere për transport njerëzish të dysh, pra është përdorur, ajo është pjesë që mund të përdoret. Dhe realisht ka një pikë pyetje zë ministre. Në fakt për qëndë është përdorur Kuçova, ajo, por gjithsesi. Jo, është përdorur dhe gjatë. Jo, por gjithsesi. Por ideja është gjithsesi ajo është pjesë që ajo nuk është në listë. Ajo nuk është, jo, ajo nuk është një pjesë funksionale, për të qenë të sinqert. Jo, nuk është një pjesë funksionale.
Madje atje ka disa kanale, cilat jo domosdoshmërisht e lejojnë një avion që të ulet dhe ngrihet lehtësisht përveç se kur janë të disa përmasave. Unë gjëja që dua të ndaj në parim është kjo. Shqipëria ka trashëguar nga këto prona gjithandej. E riftheksoj këtë gjë. Ushtria shqiptare nuk e ka kapacitetin të harxhoj para të ruaj këto. Domethënë, duhet që me zhvillimin e mëtejshëm të mënyrës se si këto prona shtetërore, që nuk janë të ushtrisë, janë gjithmonë prona publike, do të trajtohen, të mund të shërbejnë për të mirën e qytetarëve, më të mund të shërbejnë për ngritjen e një biznesi, të mund të shërbejnë, pse jo, edhe në raste të ndonjë emergjence. Por jo domosdoshmërisht gjatë. Ju thash, Gjadri ka qenë i projektuar për të marrë nga Ministria e Mbrojtjes dhe për të përdorur për emergjenca civile. Sot nuk ka asnjë funksion ushtarak. Megjithatë, i kemi akoma brenda mundësive tona, i ruajmë, i vëzhgojmë. Me lejonit ju kujtoj që Gjadri është 1.2 milion metra katror prona. Këtë të shaktoj, zonë ministre. Me kapacitet, ju e kemi... Jo, me kapacitet që kemi, ne nuk mund të ruajmë, nuk mund të kontrollojmë pëllëm për pëllëm. Pra, ju me kapacitet që kanë bërët e asot, këtë peshesh ju a kanë lënë nga 2012, asë shtonë, ju? Këtë peshesh në kanë lënë nga 2012, si shumë peshesh e të tjera që i kemi, si nga e kaluara, si nga disa lëvizje që janë bërët pa menduara, kanë hyrë, kanë dalë, pronat, pa pasur një strategji. Zonë ministre, ajo që më... Ju thatë që sistemi në primar i radarve, që ruan, themi bjen për këtetarë, pra që duhet kryen të detyrën kushtetuse të monitorimit kufive të anështetror, nuk ka qenë funksion, ose është rivëndë funksion 2 vjetë e gjusëm më pas në janar, thatë të 2014. Pra, themi për 2 vjetë e ca, nërkosht ne kemi qenë antartë, NATO-s, në predikisht... Kemi qenë erësirë. Kemi qenë erësirë. Dhe... Në bregdet flasëm. A ka qënë aleansa në djeni të këti problemi që e kemi? A, këtë duhet të pjusë një parardhësin tim? Jo, unë pjusë ju se shteti ka vazhdimësi. Pra, ka qënë një parardhë, sot jeni ju, për mua jeni një loj, dy ministra, ose i njëti funksion. Ministri mbrojtjes, po emri përveçëm është ndryshëm. Për fatë keq në aleansa, si kemi thënë shumë gjëra që nuk i kemi. Ose që nuk i bëjmë dot në i ko që mund t'i bënim. Për më them një shambull, ne kemi shtyrë në kohë pregatitën e batalionin nëmër 2 të këmësoris, të cilin ne mund të bënim, edhe nuk i kemi bërë. Kemi thënë që në 2008-ën që duhet a kishim gati, pasaj 2009-ën, pasaj vazhduan videot me radhë, kemi arte 2014-a që nuk i kemi akoma të plëcuar. Do të plëcojmë bëna 2014-ën, zotëri? Zoja Godeli, më bëm për shtypje, në mënyrë kritike të thoja, unë jo për mirë, ajo që u thatë që pjës një para artësim tim. Sepse duket si kur ju gjithë, kur vini në qeveri, si kur fillon gjithë shka... Jo, nuk është shumë. Jo, e di pse, për ju themë një gjëndorë sa nuk është shumë korekti, kjo që për ju a themë. Nga vipamja etike. Sigurisht, si me gjdo personalitet që uftoj në emision, unë kërë takime para prake me të. Dhe, pavarësisht se ju e keni ndryshuar tashmë selinë ministrisë, mendoja dhe besoja, shpesoja në fakt, që në zyrën të e gjitha po të njëtat pajisje, po të njëtat tavolina, po të njëtat kultuqe që kisha parë në zyrën, qovë zotit imami, qovë zotit oketa, apo zotit medio, që kanë qënë tre ministrat e mbrojtjes të 8 videve të shkura. Dhe gjitha parë që konstatoj është që gjemi kultuqe treja, ose të ndryshme. Dhe kjo me thënë vërtetë nuk më përqenë, duke të sigur ju e nisni, sa futin një zyrë e gjeni e nisni aty, aty fillon vidit zero. Kjo është e bukur. Jo, unë kam transportuar të gjitha mobilet që kam gjetur të këzyre, i kam dhe të këzyre që kam. Në qofë që ju verifikoni që ato mobilet që janë tani nuk kanë qënë ato të më pashmet, mundet që në ato ditë të fundit të lëvizjes tjetë bërë në ndryshim, tjetë marë në i palë mobilet nga në i shpi, janë vënë aty, ose këto janë hequa, nuk e di këtë gjë, po unë nuk kam lëvizur asë një gjë për aty. Qarë mund të kemë shtuar në një gjësë, elbete nuk ishte kompjuter, nuk shë karinë këtë ullësh, apo kjo është vetëm shpresoj sa për t'i dhe në pak lezet diskutimit tonë serios, sepse... Jo, në pak të pytin e kishën serios, po do shtë më duhet të rishikoj. Zonja Ministre, ju rikëthejmë njërë qësit budgetit për 2% për ushtrinë, është hargjuar kjo shive për 2% që na e kurzonë në ndërësimi NATO, dhe janë shpenzuar këto para realisht për nevojët e ushtrisë shqiptare. Atëherë, unë them, 2% që është një target. Jo do mos dëshmërisht të gjitha vëndet antarare të NATO-s e kanë të plotësuar. Madje ka pasur disa vënde që e kanë pasur më shumë se sa, 2%,
dhe sot e kanë ulur për arsye të krizës financiare edhe të problemeve që kanë përballur çdo vend. Shqipëria sot që flasim, ne në vite rrishtas kërkojmë ndjes për përdorimin e kësaj fjale, po më duhet kështu ta them. E kemi gënjur në atëm duke thënë që parat që ne harxojmë për mbrojtjen janë 1.3-1.4% e produktit kombëtar. Në fakt, në këtë shumë, 0.3% ishte fond pensioni i ushtarakëve, që nuk i takon shpenzimeve të Ministrisë Mbrojtjes dhe të Forcave të Armatosura. I takon fondit pensioneve që duhet të rrihet tek një ministri tjetër. Kështu që gjëja e parë në takimin e parë që unë kam pasur me sekretarin e përgjithshëm Rasmussen, më shtënzonj. Ne e dim që ju i keni shtuar këto për të thënë që ju harxhoni shumë për ushtrin. Ka mundësi të lutem ta pastroni llogaritë, e ministrisë dhe ne të kuptojmë se sa realisht harxhohet për pastruar pak, të thonë. Pak. Kështu që ne e bëm këtë në fund të dhjetorit të vitit kaluar, larguam këtë fond të pensionit të ushtarakëve nga shpenzimet nga buxheti i Ministrisë së Mbrojtjes, dhe në këtë mënyrë sot që flasim, në për vitin 2014 ne kemi 1.02% të GDP-s të produktit kombëtar shpenzim për Ministrinë e Mbrojtjes, nuk jemi aty ku duhet, por ka shumë vende që oshilojnë tek kjo shifër. Nëse po flasësh për GDP-n e Shqipërisë me ku diun Italisë apo të Greqisë, flasim për shifra të tjera. E rëndësishme është që paratë ti shpenzojmë drejt, me eficiencë dhe të luftojmë maksimalisht korrupsionin, sepse ne dhe me këto para që kemi, për çfarë kemi premtuar që do bëjmë, bëhen. Zoja Kodeli, ju keni qënë ndër, ose le të themi e para, ministre nga drejtues të ri të dikastereve qendrore, që keni çuar në prokurori disa dosje me gjasë, me akuza për shpërdorim të tyre, shpërdorimi financiare dhe korrupsion në prokurori. Nuk e di realisht sa politikisht kanë qënë këto të motivuara dhe sa realisht kanë qënë ato të bazuara në fakte. Atëre, unë jam njëri që merë e politikë, por kam një profesion të cilin e kam, titullin e cilin e kam merituar sepse e kam djersitur. Pra unë jam ekonomiste, financiere më saktë. Kam qenë drejtuese në institucionet të tjera dhe e shumë di ku të shkojë dhe të gjej që cilat kanë qenë abuzimet e parate të taksë paguzve. Kështu që ka pasur besoj pak politik brënda edhe shumë vërtetësi në gjërat që unë kam dzirë si problematike dhe në doset që unë kam quar prokurorinë e përgjithshme. Por, mbi këtë diskutim, ka një diskutim që unë besoj shumë i rëndësishëm që duhet ndajt me publikun. Forcat armatosura në të kaluarën janë keq përdorur duke shkelur me të dyja këmbët misionin kushtetus të tyre. Dhe ju them dy raste që kanë të bëjnë me dy dosje që janë që. Forcat speciale që janë pjesa më elit e forcave të armatosura, janë përdorur njëherë për të ruajtur një kampionat kret banal mundje pa peshngritje europian, në vend që të përdorej policia për ta bërë këtë gjë. Banal nuk mund ta quash, ëh? Pasi ti të organizosh një kampionat europian peshngritje kërkon. Është banal të kërkosh. Edhe për imazh është banal të kërkosh forcat speciale të një vendi NATO ta ruajnë këtë. Prandaj e them banal. Po, dhe rasti dytë. Dhe rasti tjetër është në prokurori dhe unë mund të ndaj fare pak me ju, sepse më duhet që ti lë këti institucioni i cili duhet në fakt akoma shkundur dhe mbështetur për ti investiguar këtë dosje. Shkundur pse? Po shkundur, sepse unë kam dosje ka një 6 muaj që janë atje dhe nuk kam marrë në një feedback për tyre, po gjithsesi për cilën? Dosjet e para që kam quar. Por ajo që ka është më rëndësishme... Për reklamat e repartit nuk? Për ajo që ka është më rëndësishme është një diçka që realisht ka qënë një detyrimi imi politik dhe një detyrimi imi moral ndaj forcës politike që unë përfajsoj,
por më së pari ndaj njerëzve, që është dosja e përgjimit, të cilin është një, detaj, është një ngjarje. Duke më thënë atë rastin e dytë para se të shkojmë, se ndoshta ai rasti i dytë është janë përdorur forca speciale, kanë vlerë ca pajisje speciale për të kërkuar ca metale të çmuara në ca male. Që vërtet se unë kam përshtypjen, mendoja që ishte si Barcelet që akullonte në për me gjysmë humor në përfaqe. Po, në fakt, për fat të keq si Barcelet është. Sepse nëse verifikohet nga prokuroria dhe nga gjykata, nga organet kompetente që është e vërtet, është Sanqe Sharake, aq edhe turpi madh, aq edhe shkelje kushtetuese. Po pse shkelje kushtetuese? Se forcat e armatosura kanë misionin kushtetues. Nuk marrin shumë gjëra të vogla, e kanë pak në të lartë pjatë. Në të lartë pjatën. Gjithsesi për çfarë pjatë financiare bëhet fjalë, për çfarë dëmi prezumoni ju që bëhet fjalë? Jo, në këtë rast është shkelje e pastër keq përdorimi i pastër i forcave të armatosura, apo ajo që mua më ka shqetësuar dhe në fakt po vazhdoj të mësoj është fakti që shërbimi informativ ushtarak është bashkë me disa struktura të tjera është përdorur në mënyrë antikushtetuese për të përgjuar opozitën, mbase për të përgjuar diplomatët e huaj këtu, edhe nuk di se çfarë tjetër. Zoja Godeli, në atë fjalën, mbase fshihet fillesa e një skandali për masa ndërkombëtare. Pra që ministra e mbrojtjes e një vendi anëtar të NATO-s të thotë që shërbimet informative ushtarake, quajeni SHIU, quajeni AIM, janë përdorur për të përgjuar lëre politikanët shqiptar, pasi, oke, është një gjë që për demokracinë tonë nuk duhet ndodhi, por do ishte banje. Politikanët jo shqiptar, zoti Balla, të lutem, kërkojnë ndjesë që ndërpres. Flasim për opozitën dhe nëse kjo është e vërtet janë shkelur themelet e demokracisë? Pa tjetër. Po në rrasë se janë përgjuar diplomat huaj, atëherë kjo është fillimi një skandali me përmasa ndërkombëtare. Në atë fjalën tuaj mbase, është fillimi një skandali me përmasa ndërkombëtare, që shërbimet tona inteligjente, ushtarake, të përgjojnë ambasadorët e huaj, shumisa për cilve janë përfaqësues të vendeve anëtare të NATO-s. Atëherë kjo është një skandal ndërkombëtar. Pra, në këtë mbase, a fshihen sipas jush fakte konkrete, a keni ju fakte konkrete që ta vërtetojnë këtë? Këto i di opozita që me gjasë duhet ketë në një hard disk kur janë regjistruar këto dhe me gjasë e ka ndruar hard diskun sepse sigurisht ajo pasaj nxjerr këtë skandalin për cilin ju po flisni tani. Zoj Hudheli, të tani unë kam pyetur, vetë kam informacion, po sigurisht për të konfirmuar kam folur dhe me drejtues apo është drejtues lartë të temi të institucioneve që merren me sigurinë. Normalisht në një vend si Shqipëria, pavarësisht demokracisë brishtinë ne kemi, janë vendosur disa balanca ligjore. Për shembull, nuk di, shërbimet sekrete teorikisht nuk mund të përgjojnë në mënyrë të pavarur për shkak se sistemi është ngritur në mënyrë të tillë që diku ai do lindë gjurmë. Dhe me sa di unë dhe nuk pres ma konfirmoni, po unë mund ta them se si janë pozitat tuaja, themi kushtetuese të ruajtjes të sekretit shtetëror, unë jam një gazetar. Shërbimet inteligjente të ushtrisë me pajisjet që kanë mund përgjojnë, po. Por do lini në gjurmë. Edhe si kur ta marrin hard diskun me vete në shtisi që po thoni, sistemi është një mënyrë të tillë që ato pajisje që janë të regjistruara, dikush firmos dhe kundër firmos, diku ato lënë gjurmë në rast se temi përgjimi ka qenë i pa autorizuar. Dhe do të ishte shumë e trash që ta bënin këto. Sepse ose do mendonin që do rinin gjithë jetën në pushtet, po besoj që edhe në Partinë Demokratike ka mendje të thjeshta që këto nuk e kanë besuar asnjëherë dhe besojnë te vlera demokratike, ose atëherë flasin për diçka tjetër. Po, në Partinë Demokratike ka njerëz që besojnë që nuk do të që besojnë të demokracia dhe që nuk besojnë se do të ishin përjetësishëm pushtet. Por unë shpresoj dhe besoj tek organet e pavarura që do të investigojnë drejt mbi një ndër aferat dhe skandalet më të mëdha nëse do të verifikohet që kjo është e tillë, të përdorimit, të keq përdorimit antikushtetues të shërbimit informativ të ushtrisë
me që po flasim për këtë rastin. Janë organet kompetente që janë duke e bërë, të shpresoj që janë duke e bërë. Unë jam këtu për të denoncuar, nuk jam prokuroria, nuk jam gjykata. Sërgjë Veli, ju nuk jeni prokuroria, ju nuk jeni gjykata, për dëshim, për ju keni ishën përpajtësua kërësore opozitët që e ka denoncuar këtë muaj, gati një vit më parë, më zgëmboj. Dret. Rëtë 6 muaj më parë, ju e morët atë postat, atë karike. Dhe sigurisht, po të kësha shonë unë, më vëndën tuaj, kjo të tishtë dosja e parë me cili unë do meresha. Pa vënë asë njërë dhe pa në shkaluar në nëmblesuar doset korruptive, temi ne medjat e pavarura, por përfshirë datë publike, jemi dhere tani viktim e një për këture skandaleve, pasi ne dim fare mjë që 1.7 milion euro janë dhe një televizioni që atëko ishte afer me qeverin për reklamën e repartit në, apo diçka e tilë. Dhe kjo është shumë e rëndë, dhe ajo. Por, ju thash, kjo dosje, nëse vërtetohet, është e të mërshme për fatet e demokracisë shqiptare, por dhe fillesa një skandali me përmasa nërkomtare, se si një vend antar i NATO-s përgjon diplomat të vëndeve aleate për qëllimet caktuara, këtë akoma nuk e di. Ju mu përgjigje në fund pjesës parë shkurt, sakt dhe prerë. Kërë unë pyeta, a keni fakte për të vërtetuar këtë, ju më thatë po. Si keni gjetë këto fakte? Jo brenda ministrisë. Qëto të tjo bërë në ministrisë? Sepse shumë dokumentat mungonin. Shumë procedura ishin shkelur. Shumë gjëra ishin bërë totalisht ja çdo regulli. Ja çdo morali dhe në shkelje të plot të ligjeve. Kështu që mua më është dashur ko në përmjet strukturave zyrtare. Unë kam drejtori inspektimi, kam drejtori auditimi që varen drejt për drejt nga ministri, kam pa dyshim të gjithë mbështetjen e forcave të armatosura, e drejtimit politik dhe ushtarak të forcave të armatosura, që janë në anën e drejt, mendoj unë, të skalionit. Pra, kanë qënë dhe ata vetë të interesuar të pastrohen nga një njollë të cilin në shumicë ata nuk e meritojnë që ta kishin dhe që ta kenë. Pra temi, ju keni pasur dëshmi nga punojës të ministrisë dhe qërbimeve inteligente të ushtrisë që kjo që ka ndodhur, por thoni që faktet i keni marrë jashtë ministrisë, që ka do të thonë? Edhe, jo, brënda, jashtë, po, pa tjetër. Keni marrë nga temi partnerë? Po, keni marrë, po, pa tjetër. Falni për kuriozitetin, bëhet fjalë për bisedat regjistruar, konkrete, pra për që farë bëhet fjalë, sepse ne dim që ka dy lloj mënyra shpërgjimi, në thojza pasivja, pra që vendosen ato veglat dhe përgjohet, apo dhe aktivja kërë pas taj fillon edhe ndërrynë. U folë shumë atere, ju keni folë për blerën i pajisjet shtrejnët, te për të sofistikuar të përgjimit nga shërbimet inteligente. Bëhet fjalë për këtë pajisje që është bënë? Bëhet fjalë për të... Si pasur është të palishëm për përgjimin e diplomatve dhe politikanë? Bëhet fjalë p euro para të taksa paguesve shqiptarë. Dhe kjo është pajisje me cilën janë përgjuar politikanët dhe diplomatët. Po. Dhe ju keni dhe organet kompetente, pra hetimore, prokuroria, sot kanë në dorë prova të pak kundërshtueshme, si pas jush, kuptohet që e vërtetojnë këta? Si pas meje, po. Më da thonë e diçka më tepër, ju? Pra që ko sa kjo është një çështje në investigim, unë do të kisha lejen tuaj që ta mbyll me kaq komentin për këtë dosje e cila më duhet të ruaj konfidencialitetin deri sa prokuroria të mbyll investigimin e plot të kësaj çështje. Po do të thosha, një nga më të rëndat që është bërë një shtyllë të demokracisë në vend. Por besoj që gjërat do të dalin në dritë. Edhe për njërë, edhe për diçka tjetër, zoti mare, që mos të ndodhi kur më. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme, pa tjetër. Por, nëse ka ndodhur, më duke të drejt diku, më është duke gjithë më një legendë urbane, edhe kër ju keni akuzuar, kër ishë në pozit, duke ditu si duhet funksionojnë dhe si funksionojnë, si është baza ligjore, balanca e institucioneve që kontrollojnë dhe super kontrollojnë njëri tjetërin, më të qka e vështirë për të ndodhur, për te i dështirë, sëse gjithë ne ndoshta kemi shef të avëm
veshin të muri, apo syrin të vrima e qelsit për të parë që a indot komshirë, por nuk ose e bëjmë dot gjithmonë, nuk ose realizojmë dot. Dhe naturisht, në këtë rasë, ose një njëri që është në pushtet dhe ju mund të aboni këtë nese, por ama është gjithmonë frika e ligjet, është frika e partnerve. Për shumë, nuk e dinë se mund të konfirmoni, janë përgjuar diplomat amerikan? Jo, nuk e kam të info, këtë nuk ditë ju othem. Këtë nuk ditë ju othem. Kjo është një dishka në investigim. Do t'jen ata që do t'japin përgjigje për këtë gjë, prokurorët. Në akuzën tuaj, në dosjen tuaj dorëzuar në prokurori, ka personat konkret të akuzuar për këtë? Pa tjetër. Dhe cilët janë ata? Të gjithë titularët. Ishtë ministri i mbrojtjes? Pa tjetër. Ishtë drejtuesi i shërbimit inteligjent ushtrisë? Pa tjetër. Tjetër? Dhe personat të tjerë që janë të involvuar në këtë çështje. Zonja ministra, a ka, themi, skandale të tjera që shika kjo ushtria jonë, e cila si duket nuk i shpëtoka dot fokusit dhe debatit publik që nga qëndimi viteve 70 të zbuluar grupi parë qështë? Jo do mëzëshmërisht, unë do të kisha dashur të flisja vetëm për skandalet e skaluarës. Ajo do tjetë një pjesë e punës të jeshtë, detyrimin tim kushtetus ligjor për të bërë këtë gjë, për të hedhur dritë, për të luftuar korupcionin, për të treguar publikut që mund të qeveriset me transparencë, që parat mund të përdoren me eficiencë, që njerëz nuk të kenë më nevojë të paguajnë për të marrë grada dhe për të bërë karrierë, që mund që në Shqipërinë tonë, me të gjithë problemet që ka dhe fragilitetin që ka demokracia jonë, mund të ketë institucione që funksionojnë në këtë mënyrë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që të kuptohet, të besohet. Por ndërkohë, ne jemi të hapur dhe të monitorohemi, Komisioni i Sigurisë bënd të vetën, Parlamenti bënd të vetën, të gjitha institucionet e tjera që monitorohen punën tonë, mund të bëjmë të tyren, e rëndësishme është që gjërat që ne do të bëjmë në të ardhmen. Ka një koment Twitter. Që ne gjërat që do të bëjmë të ardhmen. Ka një koment Twitter, zonja Kovedi. Janë shumë, duan kohë, por që përfundimi të jetë një dhe i vetëm, Shqipëria të ullet dënjësisht në tryezën e NATO-s, Shqipëria të mund të përfajsohet dënjësisht me forësat e veta të armatosura, që Shqipëria të mund të përfajsohet dënjësisht me forësat e veta speciale, të cilat janë jua përsëris në deri i këti vëndi. Pse që keni vizituar akoma aty atje ku janë? Po besoj që do të vi dita që do të bëjt të gjë. Sërë Godeli, në Twitter dikush pyet, a mund pyet një zonjë ministre për projektligjën për gradet të rejet ushtarakve, kjo nuk mund tjetë ushtri e NATO-s. Shë komenti, besi duhet tjetë një ushtarak, së pak konformim. Unë ju them këtë gjë, kjo ka ardhur si nevoj, besoj dhe si një kërkes nga ana e shtabit përgjithshëm dhe vetë forësave të armatosura. Ka pasur një presion të jashtë zakonshëm, ka pasur një ngushtim të kohës e qëndrimit në gradë, dhe kështu që njerëzit kishin një presion për të mundësuar, për të marrë gradën, për të dyshe dilin në pension. Dhe në përmjet statistikave është kuptuar që njerëzit dilin në pension shumë herët, në një kohë që për ta ishte investuar, shteti ka investuar, veta ta kishin investuar, dhe shumë specialist të fushave të ndryshme, për fat, për shkak të ligjit të vjetër, mbaron të karriera dhe nuk kishim më specialist me cilët të t'i zëvëndsonim. Se të specialistit nuk kryohet asë në një dit, asë në një vit. Kështu që me këtë ligjë, me këtë ndryshime, e para nevoja ndryshimit të kornicës ligjore vjen për shkak se ligjet ishin tashmë të vjetra, për 15 vjetës e këshin bërë, besoj punën e tyre, nuk kishin reflektuar mbas vitit 2009, të rejat që soli futja në NATO, kështu që ishte në detyrimin ton, në detyrimin e ekzekutivit, në detyrimin tim, për të ndryshuar këtë, për të ndryshuar bazën ligjore, që e cila do të visi paket në parlament, në sa po e kemi kaluar në qeveri. Pse du një qëtë status i ushtarakve që kanë njëtë në mui formë? Jo, nuk ka të kjo, ligjit nuk ka të bëjme statusin, a i nuk është diskutuar akoma kjo gjë. Dy ligjet janë diskutuar, është zinxhiri komandimit, edhe mënyra se si do të përparohet në gradë sot. Risia është, do të ketë njerëz që do të bëjnë karrierë, të mirë fillt ushtarake, dhe njerëz që si ushtarë profesionist, do të bëjnë atë punë për aq vite sa është përcaktuar dhe do dalin nga ushtria për të bërë diçka tjetër. Me thënë,
ka një zbutje të presionit jashtëzakonshëm që pasur, ka një rritje të moshës së daljes nga gradë dhe daljes në pension, gjë që nuk do ta plakë ushtrinë, por do të mundësoj ushtarën e karrierës, ushtarakun e karrierës, specialistin e mirë të mund akoma të japi në brenda forcave të armatosura. Dhe unë besoj që është diçka krejt pozitive, e diskutuar dhe të diskutuar në të gjitha forumet. Kemi dalë në një konkluzion i cili mendoj që drafti që do t'i paraqisim parlamentit, që ka kaluar nga qeveria, është në më të mirët që është bërë ndonjëherë. Shpresojmë që Presidenti i Republikës t'ju miratojë këtë ligj. Edhe unë shpresoj shumë, që them të drejtën, sepse mendoj që ne kemi bërë më të mirën, edhe duke qenë se presidenti më shumë se për ligjet e tjera duhet të jetë i interesuar si komandanti forcave, komandanti përgjithshëm forcave të armatosura që është, dhe më shumë i interesuar për mbarvajtjen e forcave të armatosura të ushtrisë shqiptare në përgjithësi. Për këto do flasim pjesën e tretë, për ju, për zotin Nishani dhe për disa general apo i general. Ju kthehemi pas pak. Jemi në pjesën e tretë të fundit të intervistës live të në Top Story me ministrin e mbrojtjes zonjën Mimi Kodheli. Zonja Kodheli, me ardhjen tuaj në dikaster keni vendosur dy rekorde. I pari është padyshim pozitiv, që për herë të parë në historinë e Shqipërisë, në krye të një dikasteri të tillë, dhe aq më tepër të mbrojtjes, pra është vendosur një grua, një zonjë, që është diçka shumë pozitive. Nga ana tjetër, jeni ministri i parë i mbrojtjes, që publikisht është futur në një konflikt, apo debat ashpër, jo thjesht me presidentin Ishani, po me komandantin e përgjithshëm forcave të armatosura me cilën presupozohet të bashkëpunoni. Në këtë debat janë përfshirë general, ish-general, deri dhe shefi shtabit përgjithshëm, i cili në këtë debat ka mbajtur anë. Mbajtur anën tuaj, për rastin Gerveni. Po e gjithë situata, t'ju bëj një koment përgjithshëm, nuk është as pak e këndshme, që ministri i mbrojtjes, shefi shtabit përgjithshëm, komandanti i përgjithshëm i forcave të armatosura, janë një debat të hapur, publik, të ashpër, për çështje sensitive dhe dukshëm, do thoja unë, dukshëm me prapaskenë politike. Nuk e di nëse jam korrekt në këtë koment që bëra. Kjo është vetëm e pyetur. Jam korrekt në koment që bëra? Unë nuk jam si qytetar. Unë nuk jam këtu për gjykuar komentin tuaj. Dhe Shqipërinë që është vendimtare i NATO-s, por as pak krenar për situatën në cilën ju, si ministri i mbrojtjes, shefi shtabit përgjithshëm, presidenti i Republikës gjendeni. Por çfarë do lloj debati? Se debate kanë të gjitha, po nuk nxirren shesh, sidomos kur vjen puna tek ushtria. Atëherë si në rastin e pjesës parë të diskutimit që ne bëm, edhe në këtë rast, unë dua t'ju them që Ministria e Mbrojtjes dhe Shtabi i Përgjithshëm nuk kanë nxjerr asgjë nga gjithë ajo që ju quhen konsideroni debat. Asnjë publikim në media, asnjë letër, asnjë korrespondencë, asgjë që i kalon kufit e asaj që ne duhet të nxjerrim, ku presupozohet që marrëdhëniet e Ministrisë së Mbrojtjes me komandantin e forcave të përgjithshme, kanë një konfidencialitet të caktuar. Thënë kjo, që them të drejtën, shpesh herë, njerëzit dëgjojnë që çdo politikan thotë, unë jam për demokracinë, unë respektoj institucionet, unë kështu, ne ashtu, shumë fjalë, pak punë, shumë fjalë, pak gjëra të prekshme, konkrete. Unë ndeshë të dajnë dy momente me ju të falenderoj për temën që hapni dhe pyetjen që bëni. Kam besuar dhe besoj që institucioni presidentit është realisht institucioni që është atje, ekziston, për të ruetur dhe mbrojtur kushtetutën, librin themeltar mbi cilin bazohet i gjithë organizimi politik i një vëndi si Shqipëria. Por me lejoni t'ju rikujtoj që Shqipëria është një republikë parlamentare, jo presidenciale. Pra, kemi disa reminiscenca
nga e kaluara lidhur me komandantin e përgjithshëm të forcave. Komandanti i dikushëm i përgjithshëm i forcave të armatosura ishte një që shikon të gjithandej armiq, që çdo vend kufitar e kishim armik, madje kishim armik edhe dy superfuqitë më ta, tasaj kohë, dhe kështu që ishte ai që vendoste për dislokimin e divizioneve apo të bataljoneve, për sa tunele do ndërtoheshin, për sa bunker do ndërtoheshin, për sa armatime do prodhoheshin, e kështu me radhë. Edhe gjendemi, kemi gjithë këto vite që nuk pastrohemi dot nga këto reminiscence. Por, problemi pastrimit reminiscenceve nuk është vetëm se sa preda kemi asgjësuar, por është edhe këtu në mentalitet që duhen pastruar. Dhe, për aq kohë sa në 2009, më duhet ta theksoj, ka ndryshuar në mënyrë drastike mënyra se si Shqipëria mbrohet. Mbrojtja është nga individuale në kolektive, ne sot duhet jemi në operativitet. Pra sot në qoftë që Ministria e Mbrojtjes, Forcat Armatosura, ka një divizion, ka një të dislokuar në Vaun e Dejës. Kjo nuk bëhet sepse ne shikojmë një armik nga Veriu, sepse vëndë kufitar në Veri është një vënd partneri NATO-s që shpreson shumë të bëhet vënd antari NATO-s nesër. Në qovë që ne kemi një divizion në Bunavi, Bunavi poshtë, në jugë, apo kemi Caradar në Sarandë, këtë nuk e bëjmë sepse shikojmë armikun nga jugu, se vëndi kufitari jugut është vënd antari NATO-s, është vënd një nga vëndet që policon ajrin e Shqipërisë. Pra, sot neve flasim për një mënyrë organizimi të reparteve, dislokimeve, mënyrës se si këto lidhen me njëra tjetërën, ta asaj që në jetën e përditshme tashmë shpresoj që dhe njerëzit e kanë mësuar që quhet plani i përhapjes, është për arsye të mënyrës sa më të shpejt të përgjigjes operacionale kur ne na kërkohet kjo gjë. Duke mos harruar që ushtria shqiptare është edhe pjesë e emergjencave civile, pra është një mbështetje e madhe e qeverisë edhe e Ministrisë së Mbrojtjes kur bëhet fjalë për emergjenca civile të njëjtë natyre. Po pse quhen emergjencë civile për shembull një aksion normalisht rutinë të pastrimit? Si mund ta quhen atë emergjencë? Sepse unë siguroj që këtë çdo qytetar shqiptar që të pyesësh, a është emergjencë mjedisi i pisët ku ne jetojmë, do të përgjigjet po. Qas në bazë ligjore, jo në bazë moralit shoqërisë. Është emergjencë e jashtëzakonshme civile me ambienti mjedisi ku jetojmë. Sepse kur ne flasim për sigurinë e qytetarëve, zoti Balla, nuk flasim vetëm për sigurinë që presupozon që shqiptarët duhet të mbrojnë, duhet të kenë ca ushtri dhe ca ushtarë që të mbrojnë. Siguria ka të bëjë me shëndetin. Siguria ka të bëjë me sëmundjet që po gëlojnë çdo ditë, edhe që... E po atëre me që flisim për emergjencë kombëtare, unë jam dakord në konceptin e shoqëror të fjalës, të vetëm shoqëror. Ju duhet të nxjerrni këta ushtarë për ditë pastron Shqipërinë. Tani, ka diçka. Në momentin që ne kemi dalë dhe kemi pastruar akset kryesore të vendit, për vetë se kemi bërë këtë gjë, kemi thënë publikisht që ky është dhe një akt qortimi ndaj shoqërisë civile, ndaj qytetarëve vet, ndaj komunave, ndaj pushtetit lokal, ndaj shkollave, ndaj rinisë, ndaj të gjithë atyre që janë të interesuar sot që ardhmja e fëmijëve tyre të jetë dhe mjedisi të jetë më i pastër se sa ç'është sot. Dhe kemi bërë këtë me besimin e plot që njerëzit do të sensibilizohen. Pamërsirë se ne kemi hasur edhe skena të trishta, kur disa bënin se hirë dhe ushtarët pastronin. Po në fund të ditës, jam e sigurt që disa shumë qytetarë kanë qënë shumë të ngacmuar dhe shumë të ndërgjegjësuar që këtë që bënë ushtria duhet të bëj gjithse kush për nesh. Ju shkëputa, po të rikthejemi thelbi diskutimit të raporteve tuaja me Presidentin e Republikës. Në ato që thoni, në kokë më bjenë dhe një krasim që përja them në formë pytje. Ju po thoni që në mënyrën se si Presidenti i Republikës po ju trajton ju dhe dikasterin tuaj dhe konceptimi i ti i ri si komandanti përgjithshëm i forcave të armatosura,
ai po sillet më shumë si një person me mentalitetin e Ver Rogers sesa si një president i një vendi anëtar NATO? Jo. Unë mendoj që ato çka kanë qenë deri dje në ligj, atributet presidentit kanë qenë pjesë e reminiscencave. Dhe me ndryshimet ligjore që ne sjellim në paketën që kemi përgatitur, respektojmë dhe do të respektojmë të gjithçka që presidentit i është dhënë si e drejtë në kushtetutë në Republikës Shqipërisë. I referoheni të gjitha të drejtat kushtetuese. I referoheni paketës ligjore që i heq presidentit të Republikës, komandantit të përgjithshëm të forcave të armatosura, të drejtën për zgjedhjen e kreut të shërbimit shërbimeve inteligjence të ushtrisë, TAIMOS apo jo? Atëherë, kjo është vetëm për një fakt, që drejtori sot i AIM-it, AIMOS, është general. Pra nuk është se është një drejt e presidentit përcaktuar drejtorin e agjensisë. Kjo e drejt i lind vetëm sepse ai që është drejtor sot është i gradës general. Ka shumë vende. Pra do ta ishni këtë. Jo. Generali. Jo. Generali është një ushtarak me vlera dhe s'ka të bëj fare me individin, ka të bëj me mënyrën e re të perceptimit të këtij shërbimi, zoti Balla. Ne kemi 8000 e 500 ushtarak në diviz dhe kemi një shërbim informativ për 500 vetash. Kur kemi pasur 70,000 shërbimi ka qenë 6 veta. Vetëm për t'ju thënë, për t'ju dhënë një krahasim. Pra, ju keni ndërmend ta reduktoni këtë shërbim? Po pa tjetër, ka shumë vëndet në antarët NATO, shumë vëndet në antarët NATO, që e kanë departament, që e kanë një drejtori, në nivel drejtorie. Dhe sot nivelin drejtoris është i ekuivalentuar me nivelin e kolonelit. Kështu që nuk është e nevojshme ne të kemi një shërbim informativ super të fuqishëm, për aq kohë sa me ato persona dhe ato strukturë që ne mendojmë se do të vim mbas ligjit, ku do t'i reduktojmë, do t'i kemi të gjitha mundësit për t'i siguruar forcave të armantosura sigurinë për cilin ato kanë nevoj. Ama, dikush tjetër... Shërbimet e tjera bëjnë pun të tjera. Ama, dikush tjetër mund të thoshte që një kjo është një vërprim djallëzor për të shkëputur të temi kontaktin direkt apo komunikimin direkt të presidentit me kreun e shërbimeve, pas e ato të asgjithë në ju, nuk do tjetë më general, dhe po që general kërkon pa dushim dërgjën e presidentit, dhe nga nga tjetër mund të thoshte që këpë të pave një president nuk ka... Në dienin time... I rrezikshëm edhe për zgjedhjen e krerëve të shërbimeve të tjera sekrete. Në dienin time nuk ka asnjë shërbim informativ ushtarak që është në varësi të drejtë për drejtë në një presidenti Republike të vendosur në vendit tjetër. Jo, varësia vjen automatikisht, momentin që ai është. Edhe në momentin që general nuk ka. Ka një farë temi detyrimi, duke qenë se ai është dhe komandanti i përgjithshëm. Edhe në momentin që ka një komunikim direkt, apo jo? Dhe ju nuk e sigurisht në presidentet e Republikës. Jo, nuk jam heqë. Më të mirë. Jo, për kundra zi, unë jam aty për të siguruar që çdo informacion për cilin presidenti do tjetë i dëshuruar që ta marri dhe ta kërkoj, do ta ketë, si që dhe e ka pasur. Problemi është nuk është qëfar ka dëshirë presidenti, por qëfar ligji dhe të rëndë juve të informoni presidentet e Republikës? Ligji, presidenti ka qënë i informuar dhe do të vazhdoj tjetë i informuar si mbas ligjit në të gjitha rastet, si tjetë general drejtori i shërbimit, si tjetë kolonel. Kur thoni këtë, kam tendencën të ju besoj, për kur ju rikthehem fakteve, jam i detyruar të pyes. Pse nuk ndoqët të praktikë në rastin e general Gervenit, përfaqësuesit tonë në NATO? Pse nuk informuat fillimisht presidentin e Republikës, të thoni që mandati i zotit Gerveni po mbaron, në bazë të ligjit dekretoni, themi, heqjen e tij, dhe ne t'ju sjellim kandidaturat tona, por njoftuat direkt zotin Gerveni dhe i tha lironi zyrën. Atëherë, t'ju them të drejtën, nuk kam dashur ta bëj asnjëherë publike këtë, sepse ju thash do të vazhdoj të mbetem. Unë kam pyetur presidentin e Republikës se kanë pasur një mision dhe kam pyetur për këtë rast. Dhe më ka pohuar pikërisht këtë gjë. Atëherë, unë nuk pohoj që në datën 25 nëntor të vitit kaluar, unë kam dërguar shkresën e parë ku e kam njoftuar presidentin që në mesin e muajit janar përfundonte dekreti 3 vjeçar, koha 3 vjeçare e qëndrimit të zotit Gërveni. Pastaj e kam njoftuar me një shkresë tjetër në muajin shkurt. Pastaj në muajin shkurt e kam vizituar personalisht zotin president bashkë me shefin e shtabit për problemet që ne kishim, kur është paraqitur edhe një herë, është rikujtuar edhe një herë nevoja jonë për të marrë një përgjigje. Pastaj e kam njoftuar edhe një herë me një shkresë të tretë ose të katërt në mars.
për të thënë që zotëris i kishte mbaruar mandati. Ndërkohë që nuk kam kërkuar të zëvendësoj në asnjë rast atributet e presidentit, nuk do të guxoja ta bëja këtë kur, por i kam lëshuar një urdhër administrativ, një urdhër administrativ si ministri. Ligjor, sipas jush? Patjetër që ligjor, sepse duhet keni një gjë parasysh, zoti Balla, që ku ndryshoj në përfaqësuesit tan kudo që janë, sepse unë si zoti Gërveni, ky problem u bë nga që zoti Gërveni është ushtarak me gradë të lartë. Sepse në kushte normale përfaqësues të atashe ushtarak në përbot ka me dhjetra, edhe nuk... Përfaqësuesi NATO-s është gjë tjetër, në NATO është gjë tjetër, por ka një statut tjetër, do thojë. Jo, dhe përfaqësuesi atasheu në Washington ka një statut tjetër, nuk matet kështu. Nuk matet kështu diskutimi, është relative kjo. Përfaqësuesi, atasheu ushtarak është gjithmonë, sidomos në një vend NATO, është gjithmonë një pozicion për tu konsideruar dhe vlerësuar. Edhe nuk kam nevojë për ligj, bazuar në ligj, nuk kam nevojë për okejin e presidentit, sepse në rang koloneli, këtë mund ta bëjmë me urdhër ministri. Por le të japim një përgjigje përfundimtare historisë Gërveni. Mua më vjen keq që korrespondenca e atij zotërisë është bërë publike jo nga ministria, për fat keq, domethënë unë nuk do të vazhdoj të mbetem me opinionet që një korrespondencë zyrtare e një niveli të caktuar klasifikimit të mund të bëhet prezent në media, sidomos kur kjo bëhet prezent nga institucioni presidentit. Kjo është e pa pranueshme në opinionin tim. Megjithatë, sot që gjërat janë diskutuar në media dhe janë bërë publike, ne besoj që i kemi sheshuar dhe i kemi sqaruar këto diskordanca. Zotëria do të kthehet mbasi ka dalë dekreti i presidentit për të rikthyer, sepse e kishte mbushur për kohën. Kjo më shkakton mua pak vështirësi në fakt, sepse nuk mundet që njerëzit të ndrojnë brenda ditës. Prandaj dhe njoftimi i bë që në 25 nëntor presidentit ishte 45 ditë përpara, sepse më duhet të përgatitej diçka tjetër, që duhet të shkoj me familjen, që duhet të zër shtëpi atje, nuk po flas për gjëra praktike që gjithsekush i po ata që punojnë shërbim diplomatik e din se çfarë taksirati është ndërsa taksirati kanë në këtë rast. Megjithatë zonja Dodeli në intervistën që un pata me presidentin e Republikës, ai mlat kuptoi që edhe ai mlat kuptoi që ky kesh kuptim tashmë temi pavarësisht diçka quhet e zauruar, ai kishte marr letrën sipas ti 25 mars, mos gaboj, dhe që ai nuk kishte ndërmend të pengonte më procesin e zëvendësimit, të kthimit dhe të zëvendësimit të zotit Gërveni. Apo ndodh kjo? Kjo ndërkohë ka ndodhur. Zoti Gërveni e ka lënë detyrën. Zëvendësuesi i tij? Zëvendësuesi i tij pritet që të ndodh. Ka pengesa nga presidenti për keni një emër konkret? Nuk ka pasur një emër konkret, i cili është refuzuar, të them të drejtën, nga presidenti. Dhe në rastin e General Zaimit, më vjen keq të them, por në qoftë që ne jemi për shtetin e së drejtës, për shtetin ligjor dhe për zbatimin e vendimeve të institucioneve të pavarura, duhet ta kishim bërë këtë dhe në rastin e zotit Zaimi, sepse zoti Zaimi ka fituar të gjitha gjyqjet e të gjitha niveleve, duke ju anulluar dekreti i cili më parë bënte të dilte nga forca armatosur me pa të drejtë sipas gjykatës, rikthimin e tij në pozicionin e generalit major. Mos gaboj, është zgraduar apo themi është nxjerrë në pension vitë më parë, po nuk ka qenë zot, nuk ka qenë prezident Nishani. Po, është, no, nuk e di, po është nxjerrë në rezervë, vitë më përpara. Dhe si mbas vendimit gjykatës të formës prer, është nëzirë me patë drejt, dekreti i presidentit asaj kohë është bërë nul, gjë që do të thotë që duhet të rikthehet. Që zotë Zaimi ka qenë një nga emrat e përfolur për presidentin e Republikës në vitin 2007, apo jo? Para zgjedhjes së Bamir Topit. Megjithatë, zonja Kodheli, kur shikon këto nismat ligjore, ju thoni që bëhen për të rregulluar, për të sistemuar, për të normalizuar punën e një institucionit si janë shërbimet sekrete të ushtrisë etj. Megjithatë, duket sikur kjo është në vazhdim natyrë ligjeve apo dekreteve të përvetshme.
kupton që në këto 22 vitet e fundit nuk e kanë munguar Shqipërisë. Nga 24 njësh i famshëm ai që përjashtoi, u bën një ligj atëherë nëse ju kujtohet para zgjedhjeve 96-s, që thua është ligj i famshëm për pastrimin e figurave, dhe ai ishte një ligj që praktikisht u bë për eliminuar nga gara elektorale një listë nga emrat e politikanëve të opozitës atëhershme. Duket sikur edhe këto lëvizjet e fundit që kanë ndërmarrë dikasteri juaj dhe gjithë qeveria duket se prapë synojnë këto ligje personale. Pra ligje jo kundër presidentit të Republikës, po ligje sepse presidenti i Republikës e ka emrin Burhan Ishani. Jo, nuk jam dakord me këtë që ju thoni, me këtë koment, absolutisht përkundrazi. Dua të ndaj me ju një opinion që rrallë herë dëgjoj. Sot që flasim, vendet NATO kanë një dinamizëm tjetër. Gjërat mund të precipitojnë dhe precipitojnë shumë më shpejt nga që mendojmë ne. Shikoni vetëm çfarë ndodh me Ukrainën, Rusinë, Krimen. Ne duhet i përgjigjemi kërkesave NATO me një dinamizëm të caktuar. Dhe këtë nuk mund ta bëjmë duke pritur dekretin që të dali. Ndaj edhe ky dinamizëm, kjo përgjigje e kërkesave NATO na bën që të ndryshojmë ligjet jo për arsye personale, po të ndryshojmë ligjet për të qenë atje ku na kërkohet, në momentin që na kërkohet. Pra, nuk ka të bëjë fare jashtë dhe larg këtij diskutimi që bëhet, kësaj pyetje që bëni ju. Kjo është përgjigja ime. Ishte më tepër koment se sa pyetje. Gjithsesi, do të bëj një pyetje, një person pyet në Twitter, besoj është ose ushtarak ose një ushtarak. Nuk e di nëse regjia na ndihmon ta nxjerrim në ekran. Ai thotë rreth 40% e ushtarakëve janë pas tre, kompensimet për qiran u hoqën, rrogat nuk dalin për qiran e shtëpive, si do zgjidhet strehimi? Atëherë, jo më larg se para dy ditësh unë jam marr me strehimin ose ristrehimin e 9 familjeve të cilat prej 20 vjetësh jetojnë në të ashtu quajturën shqupin në Shkodër. Po ju them vetëm një rast. Dhe raste si këto ka realisht shumë. Për fat të keq, jo vetëm problemi strehimit, por dhe problemet të tjera të forcave të armatosura janë akoma të trashëguara. Pronat janë një problem shumë i madh në ushtri, vetëm 40% e tyre janë të regjistruara, 60% e tyre janë të paregjistruara, shumica janë mbi pronat e ushtrisë është abuzuar shumë, shumica e tyre janë në procese gjyqësore. Këto situata të pastreve ushtarak bëjnë pjesë tek shqetësimi i madh që ka ardhur nga mënyra se si janë privatizuar pronat e ushtrisë apo mënyra se si është abuzuar me to. Është në vëmendjen time personale, zoti Balla, që njerëzve të sigurohet strehimi është një drejt bazë e çdo qytetari, aq më shumë e ushtarakëve, të cilët për shkak të detyrës ka lëvizur nga një vend në një vend tjetër, dhe kjo ndofta ka qenë një le të themi një pengesë më e madhe ose një problem më i madh që në fund të ditës ata të mund të sistemoheshin të sistemoheshin me një strehim adekuat, të cilin jo domosdoshmërisht e kanë të gjithë. Nuk jo të gjojë më, në fakt, jo vetëm juve, po asnjë përfaqësues mashtrancës të flasi për ato që quhet skandali i rrëmbimit të shtëpisë qendrore të ushtrisë së kthimit saj në seli të Partisë Demokratike. Keni hequr dorë, besoj. Dhe ka dhe sens, deri diku. Tani, fakti që Presidenti i Republikës nuk e firmos planin e përhapjes dhe strukturën e re të forcave të armatosura, e cila është e bazuar në një dokument strategjik të bërë gjatë kohës që qeveria Berisha ishte në pushtet, të cilës unë nuk jam hequr asnjë presje, më bën të ndaj me ju edhe këtë opinion. Se në atë plan, çfarë po sepse në atë plan, në atë plan, shqupi i famshëm ishte një ndër asetet kryesore të ushtrisë. Ka qenë gjithmonë. Dhe u hoq nga forcat armatosura, nga plani përhapjes, nga Ministria e Mbrojtjes, pa propozimin e shtabit përgjithshëm, madje me kundërshtimin e shtabit përgjithshëm të gushtit të vitit kaluar, me një sigël të ministrit të atëhershëm dhe me një firmë të presidentit, pa pyetur presidentin ose si është strategjia e zhvillimit të forcave të armatosura më mbrapa. Por të mos u thën, ishte e paprek, ishte një ndër arsyet kryesore, kjo parashikohet, në atë moment.
Ajo do bëjë një qendër NATO ku një qendër rekreacioni e ushtrisë ku shumë mbledhje të organizmave të ndryshme të shumë mbledhje dhe shumë aktivitete të organizmave më kryesor të NATO-s do të mund të zhvilloheshin pikërisht në atë strukturë për të cilën ishin harxuar 250.000 euro projekt, i cili para të taksa paguese shqiptar, të cilat shkuan në dëm. Zonë Rodili, kemi mbajtur, tani që po kujtojemi në fund e misionit, mund të alejmë vetës një pyetje pak më të relaksuar. Në fakt, tema nuk është shumë relaksuar, por relaksuar është koha, kur e ka ndodhur shumë muaj më parë. Ju kam parë, po thuaj se faret pa përfshirë në çështjen e super debatueshme të çarmatimit të armëve kimike në Shqipëri. A kishe ty personalisht si ministër e mbrojtjes një pozicion? Kjo që me syrin që më keni parë është shumë interesante. Jo, në fakt, nga që ishe shumë i përfshirë kryeministri dhe... Po pa dyshim. Unë kam qenë pjesë një ndër protagonistët, kam qenë një nga njerëzit që kam qenë... Në publik, pa, nuk diskutoj që jeni marrë. Sigurisht, sepse diskrecioni me cilin një ministër mbrojtje duhet cilët është i tillë. Pa dyshim, unë kam takuar shumë përfaqësues të lartë të Departamentit Shtetit, të Departamentit të Mbrojtjes, dhe mendoj që gjë e fundit që përfaqësuesit e partnerëve tanë strategjik mendonin ishte t'i bënin një dëm Shqipërisë dhe shqiptarëve. Ati do të kishte njerëz të tyre, ata do të akuronin vetë të gjithë procesin, kështu që Shqipëria ishte e përgatitur, aq sa ishte e përgatitur për këtë gjë, do të kishte përfitimet që do të kishte, që do të ishin të konsiderueshme. Është një gjë që u menaxhua në mënyrë të caktuar, por unë besoj që kam qenë në pozicionin. Kam qenë në pozicionin. Mirë apo keq? Nuk u menaxhua si duhet as nga ana jonë, besoj, as nga ana e Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo përfaqësuesve të tyre, sepse, shiko zoti Balla, dhe disa gjëra ishin ambigue, ishin të pak përcaktuara mirë, dhe edhe për ata, edhe për OPCW-n, që ishte organizata që merrej me këtë problem. Nuk dihej sa material kishte, cili ishte materiali që ishte atje, nëse ata do të mund të gjithin të nxjerrin për jashtë, si do të ishte teknologjia e shoqërimi i anijeve që do të mbanin këtë, dhe më thënë, kishte shumë gjëra që ishin në zhvillim, pra jo do mëzdoshmërisht duhet të bëhe me njëherë publike, sepse da ata vetë kishin dyshimet e tyre dhe kishin paqartësisht e tyre, pra ishte një proces. Ne u munduam të bënim më të mirën, por ta bënim më të mirën për kë? Në favor, gjithmonë, vetëm të qytetarve shqiptarë. Zonë Godeli, unë i falenderoj shumë për intervistën dhe të portani nuk i lëtë do të ikni pa i bërë një pyetje e cila në fakt nuk ka për momentin asë një dhje me aktualitetin, po do ketë lidhje kur unë të rikëthejmë pësa e pyetje në bas do shta të qka më pak se një viti. Nga kjo temi zhurnaja e fundit, ju keni dalë më shumë pa si ministre e kësaj qeverie, pra jeni përfshirë në debate, jeni atakuar, keni kundërshtuar muar, jeni përfshirë në një debat, një përplasje, keni qenë e pare që u përplaset me presidentin e Republikës, dhe nëse se si rrodhën ngjarjet për çështjen e avionëve të famshëm me drogë, mbështetja që ju morët, dhe e pohuat pak më herë në emision nga amerikanët, themi kanë ndryshuar deri diku profilin tuaj publik. Keni qenë gjithmonë një nga drejtuesit kryesore të Partisë Socialiste të erës Rama, sigurisht, por edhe më parë keni marrë funksione të larta, keni qenë prefekt të Tiranës, kandidate për deputetin, nënkryetare Bashkisë Tiranës. Nënkryetare Bashkisë Tiranës. Jeni përfolur në fakt që mund të jeni një nga emrat që plotëson deri diku disa kritere që i garantojnë të majtës rikëthimin në zyrën që la zotë Rama në 2011. E keni menduar këtë, a jeni, e keni marrë në konsiderat, a do të amërë në konsiderat një ofertë tjilë? Zotë Balla, unë jam një person e lindur dhe rritur në Tiranë. E di, vetëm për këtë arsye ju kujtoj që do t'i rikëthejmë për gjithës tuaj në më pak se një vitë. Okay, kur të zyrtare zotë të emri të në datë. Më duhet të trëmbëm? Nga e vërteta gjithmonë. Jo, unë nuk trëmbëm nga e vërteta. Por
dhe shpresoj shumë që t'jem konsekuente në gjërat që kam thënë në vitet e mia të qëndruarit në politikë. E nisa fjalin kështu, jam një person i lindur dhe i rritur në Tiranë, është qyteti që dua më shumë. Gjithçka në jetën time lidhet vetëm me këtë qytet. Kam pasur fatin e madh të punoj në krahët e Tiranës për vite. Në vitet kur Tirana transformohej në mënyrë drastike, pastrohej, zbukurohej, ngjyrosej, pikturohej, rritej. E kam bërë, besoj, pjesën time, e kam dhënë kontributin tim për qytetin tim të dashur. Për mua, mjafton kaq sa kam bërë për qytetin. Sot jam duke bërë një gjë tjetër dhe shpresoj shumë që të vlerësohem nga njerëzit. E dini për çfarë? Sepse unë gjërat i bëj me zemër, më së pari, dhe sepse gjëja që më për cilën ndjej më shumë përgjegjësi dhe për cilën mendoj nga momenti kur hap sytë në mëngjes dhe derisa bie në dark, mbas edhe në gjumë, është e ardhmja e familjes time dhe e djalit tim. Ndaj dhe punoj fort, ndaj dhe do punoj fort, kudo që do ta kem mundësin ta bëj këtë gjë. Pjesën time në Tiranë e kam bërë, jam duke bërë një detyrë sa fisnike, aq edhe të vështirë sot. Besoj që për atë çka unë kam thënë që do bëj, dhe shpresoj që do bëj, do të vlerësohem nga publiku, por unë kaq di të them për sot. Zoja Kodeli, pas një viti do shohim se çfarë do diskutojmë bashkë. Zoja Kodeli, faleminderit që ishe me mua në Top Story. Faleminderit shumë juve. Top Story thënë se ishte në tjetër ndora 21 dhe atëherë nga Musa Kurballa, na dëgjoni. A ka mbajtur shërbimi informativ shtetëror një pozicion kushtetues dhe korrekt në këtë ngjarje? Në gjykimin tim, jo. Ju po pohoni një gjë shumë të rëndë. Ju po thoni që nga Pentagoni apo edhe nga Departamenti i Shtetit ju është thënë që deri dje po nuk mund të ndanin informacione për shkak të korrupsionit. Po. Është përdorur në mënyrë antikushtetuese për të përgjuar opozitën, mbase për të përgjuar diplomatët e huaj këtu edhe nuk di se çfarë tjetër. Në këtë mbase afshien sipas jush fakte konkrete, a keni ju fakte konkrete që ta vërtetojnë? Këto i di opozita që me gjasë duhet ketë në një hard disk kur janë regjistruar këto dhe me gjasë e ka ndruar hard diskun sepse sigurisht ajo pasaj nxjerr të skandalin për cilin ju po flisni tani.